asnjëherë never ni beef ni probleme ni repet. Do të më kapte dikush që i kanë i kokët. Por mos më tingëllu edhe shumë absurd, po prap tingëllon kjo absurd. Shoq sa subliminal, disa subliminal që të vini që na po kogja shpesh kove të fundit që të kanë ataku. Shambulli fundit është që po më kujtohet që tashti është ledre te konga paranormal që po dhëtë Allah i Klori Hoxha e Loredana. Aj, s'po di, unë s'është që... Ashtë nevojshme me... Po të nevojshme, nëse është nevojshme artistin fjallë ose whatever, kush do që është, just do it, bedin. Mi au qitë ka një dorë, ketëve, ju ati, po kush do tjetër, për ndryshë ledri është një super djallë. Unë e njësë si djallë të mirë. Like, kom hangër, kom pi me to, kom hangër, kom pi me to, kom flajt me një shpi me to gjatë bashkëpunimit me mu, që ka pas për kongën bum bum bum. Po, edhe, like, te unë e kalon një apsin që është djoli mirë, edhe, po. Për tjera sene, unë, I don't know, se di. E qështë të tani mas nej, mas qësoj s'ka pas zhvillim dërmjet, veç e ke poti... Edhe, thjesht, I don't know, qatë sot din ti di dhe unë. A vetë më çesh e kompote plot në distancë në krim të raportit peni pale. E pse like mos people pe krijojnë raport jo vetëm me mua por edhe me shumë raste tjera veç shpodojnë vet. Apo. So I don't know, se di. Pse po mendon që e kanë? Deri sot mua me të bëj me thonë se s'kam pas asnjëherë never ni beef ni probleme ni repet. Ajo a kështu personalisht. Me mua kam pas too much. E pse po menon që vjen ka derivon që kjo energji njerëzve që kanë qef me u kop? I think people që si kanë kejt, du të mu kop të dikur që i ko kejt. A menon që e bojnë përshkak që ti je me një pozit po jenë tupo, ku të logaritin të paprekshëm edhe shkojnë për ty, a kanë arsye tjera këto, që... Këto muj me tinglu edhe absurd pak, po... Spediv. Edhe në qysh, për mës me tinglu edhe shumë absurd, po prap tinglan kjo absurd, është që mund kishor more me sulmu dikon ma i risi unë. Like e kësha, një vetin pak, ko gjej, kom do vjetë muzikë. Ja, qëre, me konë distanca 3-let me 3-let, hajde po, tashte ju jeni në moshën e pjekuris, po besoj që s'kyret shumë. Oni kom 28, vetë qysh, edhe në pej 23, mu më kanë sulmu e më kanë gjujt me disa, me kong, me whatever. Po kur njësë është që komorë seriosisht. A menën që është pjesë e lojës, kanë me orë njerëzit për ty nëse je. Po pjesë e lojës, po edhe në diqysh e ki hapsinën për me bo muzikë, ko vem për këtë, ve, këtë muzikë. A nëse ke po të nevojshme të nejherë me embrace, me përqafu se, hej, është kompeticion, është garë, edhe one duna me kalëzu temën. Se shë garë, bëdin, për kontrazioni këmë support këtë, këtë deri sot, pe të parë dhejtë e imramti, me të mëdhaj, me të vogë i këmë supportu këtë, i këmë respektu, halo vazhdojtë, njëjtë në rritëm e kam.